De betonter hitje le. Nukës kjo e madhja që bëjmë zakonisht, po këtu le edhe shtrijem brapa. Dakor? Lidhe fort brylle, këtu, të hitje fort, dhe me gati, hajtë. Një, dy, tre, ka, do bëjmë 20 të tila, 5, 6, 7, qiko, si tërheq, si kur bëdhe, 5, 9, 10, kush lodhet, ndale tani, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, edhe stop, ndalu, përshki, jeshë më, shkërë në muskët, përshki, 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 në në mundë është në, të gu që e shtrinë të të mërë këtej, në të në këtej, të ku të shkasin, po, edhe që e në bërë, një është, Alem në njëri. Ok, tjetra. Shlove në pak, të jasën kohë vete. Kujta më në të dytesha dhe një atëmësë. Ja kujta më të dytesha dhe një atëmësë. Që, po, një të kohë se cilë që ti mari, vërësish prej një veti që ka. Të reja fare që mirë se erdhë në grupin tonë, mirë se keni erdhë, mos i bëni sot me pesha. Sot u shkoni pa pesha si që është bërë unë sërin e parë. Ndërsa ato që u shkoni regullisht, vazhdoj në mua. Gati? Hajtë. 1, 2, 3, 4, 5, i ku tapetin, 6, 7, 8, 9, 10, stop të rejat, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop. E rëmë, rëqë një poshë, edhe i kemë shumë rëpshë, të duhet për me kemë, në shkasin, në shkasin, të një që mos kërëpojë, e lakoni, e loto, të rinjë që në pasë këtë. Të një e këshu një, a, një një ngropë një, një një gati për tjerë, që rinjë, oke. Oke, në këllë në punë në një, stoli, i lëmë një.